Zonja dhe zotërinj, mirëmbrëma, ndër të tjera në edicionin qendror të lajmeve do të dikni përkeqësimi me njëhershëm i motit solli stuhi dhe shkarkim elektrike që nisën nga veriu i vendit drejt jugut. Në të njëjtën kohë kur Kuksi përmbytej nga një shi rrëmbyer, shkarkimet elektrike në Shkodër vranë një kalimtar dhe plagosën dy të tjerë. Mot me vërtet edhe në 2 ditët në vazhdim. Vetingu rrëzoi 2 antarë të gjykatës së lartë Admir Thanzën dhe Tom Drecajn për shkak të problemeve me të kaluarën e tyre, pasurinë dhe fshehjen e fakteve. Shpejt jepet vendimi dhe për gjyqtarin Artan Zeneli, i cili vetingu i gjeti probleme me deklarimin e pasurive. Fortuna në gjykatën e lartë do të preke dhe gjyqtarët, autor të mbylljes së dosjeve si Gërdeci, 21 janari apo korrupsionit politikanëve. Një tjetër antar i gjykatës së lartë, Artan Zeneli, pret vendimin nga ana e vetingut. Hetimi tregoi shumë probleme që lidhen me pasurinë e tij dhe deklarimet e bëra. Vetingu jep nesër vendimin final për gjyqtarin Zeneli. Në seancën ku shqyrtua dosja e tij u evidentua fakti se zotit Zeneli ishin revokuar vizat e dhëna nga ambasadat e Shteteve të Bashkuara në Tiranë. Autoriteti kombëtar i ushqimit ende nuk ka treguar të dhëna për penalizimet e tregtarëve që shesin ushqime të prishura, ndërkohë që vetë qytetarët tregojnë se si janë helmuar nga mishi apo ushqimet e rrugës. Temperaturat e larta të verës shtojnë rrezikun që në tregje apo restorante të gjenden ushqime të dëmshme. Nga e mërkura në mbrëmje nis në Top Channel talent show më original, Top Talent, me qindra të rinj të talentuar aplikuan në Top Channel për të bërë pjesë e showut. Ata tregojnë talentin e tyre para një jurie profesioniste me emra të njohur të ekranit të Top Channel. Të mërkurën orën 22 nis transmetimi për disa javë i Top Talent. Përkeqësimi me njëhershëm i motit solli stuhi dhe shkarkime elektrike që nisën nga veriu i vendit drejt jugut. Në të njëjtën kohë kur Kuksi përmbytej nga një shi rrëmbyer, shkarkimet elektrike në Shkodër vranë një kalimtar dhe plagosën 2 të tjerë. Mot me vranësira do të ketë edhe 2 ditët në vijim. Një grua humbi jetën ndërsa bashkëshorti i saj dhe një person i tretë u lënduan kur u goditën nga një rufe. Prishja e menjëhershme e motit të shoqëruar me vetëtima të shpeshta të 3 goditurit nga rufeja ndodheshin në fshatin Suka Dajç të njësisë Dajç në Shkodër. Ata ndodheshin në tokat e tyre duke punuar mesetor kur janë goditur nga rufeja e cila i mori menjëherë jetën Veronika Lukës. Në rrezën e goditjes ishte edhe bashkëshorti i saj Cin Luka, si dhe një i njohur i tyre. Ata kanë marrë lëndime serioze ndërsa rufeja ka ndezur edhe barin e thatë të cilin po e transportonin. E gjithë skena është parë nga banorë të tjerë të zonës, të cilët pasi u kaloi tronditja nga bubullima shumë e fortë kanë parë zjarrin mbi mjetin që transportonte barin. Kanë vrapuar për t'u dhënë ndihmën 3 personave, por ka qenë e pamundur për të shpëtuar gruan. Ndërsa moti i keq në Kukës shkaktoi përmbytje. Stuhia zgjati pak, por rrugët u kthyen shpejt në lumenj. Lëvizja e mjeteve dhe kalimtarëve është bërë e vështirë. Në rrugët nacionale dhe rurale ka patur edhe rrëshqitje dheu dhe gurësh. Lëkundje të forta tërmeti u ndjen sot në orën 15:05 në të gjithë Shqipërinë e Mesme. Lëkundjet u ndjen edhe në jug me fuqi më të vogël. Sipas qendrës sismologjike shqiptare bëhet fjalë për një tërmet me forcë 4.7 të shkallës Richter me epiqendër një zonë në kufirin mes Elbasanit dhe Tiranës, 11 kilometra në verilindje Rogozhinës. Më herët ka patur lëkundje më të lehta kryesisht në zonën e Gjirit Lalxhit, aty ku vijon lëkundja e tokës pas tërmetit të disa ditëve më parë. Nga lëkundjet e forta të tërmetit të sotëm nuk ka ende njoftime për dëme materiale forca me të cilën tërmeti është ndjerë, ka qenë e fortë në zonat pranë epiqendrës, por edhe këtu në Tiranë. Vetingu rrëzoi 2 antarë të gjykatës lartë, Admir Thanzën dhe Tom Drecajn, për shkak të problemeve me të kaluarën e tyre, pasurinë dhe fshehjen e fakteve. Shpejt jepet vendimi edhe për gjyqtarin Artan Zeneli, të cilit vetingu i gjeti probleme me deklarimin e pasurive. Fortuna në gjykatën e lartë do të prek edhe gjyqtarët autor të mbylljes së dosjeve si Gërdeci, 21 janari apo korrupsionit politikanëve. Të ndjekim raportin e Anila Hoxhës. Nuk u konfirmua në detyrë. U penalizua nga kunati i tij, i cili vite më parë është arrestuar, hetuar e më pas shpallur i pafajshëm për posedimin e 0.4 gramve kanabis. Por sipas KPK-s, edhe pse ky shtetas rezulton si përdorues, Tom Dreca
është i papërshtatshëm me detyrën për sa kohë ky person konsiderohet si pjesë e krimit të organizuar. Gjyqtari i lartë Tom Dreca u shpall gjithashtu i pakonfirmuar në detyrë edhe për komponentin e pasurive, duke qenë se nuk justifikon sipas KPK-s 1.3 milion lek. Vetë gjyqtari i lartë nuk ishte i pranishëm gjatë shpalljes së vendimit. Shkarkoj nga detyra subjektin e rivlerësimit, zotin Tom Dreca, me funksion gjyqtar pranë gjykatës së lartë. Tom Dreca njihet gjithashtu si relatori i çështjes së ish-ministrit të Brendshëm Sajmir Tahiri. Shorti elektronik e ka caktuar atë që prej muajit shkurt për të drejtuar çështjen penale, në të cilën është bllokuar pasaporta për ish-ministrin e Brendshëm. Gjithsesi, kjo çështje vazhdon të mos qërtohet në gjykatën e lartë. Gjyqtari i lartë gjithashtu ka qenë relator në çështjen e kolegjit zgjedhor, që caktoi si fitues në krye të Bashkisë së Tiranës Lulzim Bashën. Ndërkohë, po gjatë dite, Komisioni i Pavarur i Rikualifikimit shkarkoi nga detyra dhe gjyqtarin e lartë Admir Thanza. Admir Thanza rezulton i dënuar në Itali për vjedhje dhe për këtë është dënuar me 30 ditë burg si dhe një gjob për 100.000 lireta. Admir Thanza gjithashtu nuk ishte i pranishëm gjatë shpalljes së vendimit. Shkarkimin nga detyra të subjektit të rivlerësimit, zotit Admir Thanza, me detyrë gjyqtar në Gjykatën e Lartë të Republikës së Shqipërisë. Gjyqtari Admir Thanza ishte pjesë e kolegjeve administrative, ndërsa gjyqtari Tom Dreca ishte pjesë e kolegjit penal. Të dyja këto vendime të Komisionit Pavarur të Kualifikimit do të thotë se së shpejti Gjykata e Lartë duhet të riformulojë kolegjet dhe të rishortojë çështjet. Ndërkohë gjatë ditës u ballafaquan me vettingun edhe gjyqtarja e apelit për krimet e rënda Ertina Kosova, e cila rezulton e pastër për të 3 komponentët e vettingut. Ju bëj me dije se ju keni të drejtën e një përfaqësuesi sipas dispozitave ligjore të Kodit të Procedurave Administrative. Doli përpara shkallës së parë të vettingut edhe prokuroria Antoneta Sevdari. Të mërkurën, Komisioni i Pavarur i Kualifikimit do të shpallë vendimin për gjyqtarin tjetër të lartë Artan Zeneli, ndërsa në datën 20 do të dalë përpara KPK-s kryetari i kësaj gjykate, zoti Xhezair Zaganjori. Për Top Channel, Anila Hoxha. Vettingu ka rritur shpejtësinë e punës me sitjen e sistemit të drejtësisë. Emra të njohur që dikur ishin pothuajse të paprekshëm për shkak të pushtetit dhe paprekshmërisë, krijuar nga lidhjet e ngushta të shërbimeve ndaj politikës, por edhe kriminalitetit, tani po bien një nga një. Në nisje vettingu u paragjykua, edhe ende paragjykohet, por nëse shikon që ata që dikur ishin garanti politikanëve të korruptuar sot po ikin, disa edhe me turp për shkak të veprimeve në nivelet e banalitetit ordiner. Në gjykatën e lartë ka nisur një furtunë që nuk ka gjasa të ndalet derisa paligjshmëria e kthyer në kult në gjykatën e cila ka mbyllur disa nga dosjet më të rënda dhe skandaloze të zhbëhet. 2 anëtarë të kësaj gjykate tashmë janë rrëzuar. Admir Thanza, për të cilin vettingu zbuloi se kishte patur një dënim me 40 ditë burg dhe gjop për vjedhje në Itali. Ngjarjen ai e kishte fshehur dhe për këtë po hetohet. Pas Thanzës, që si gjyqtar ka shkuar deri në kushtetuese, u shkarkua Tom Dreca për shkak të problemeve me drejtësinë. Fortuna po vijon. Në vettingër Artan Zeneli, gjyqtari me probleme me pasurinë e tij, ndërsa shpejt në sitën e vettingut hyn miku i kriminalëve Shkëlzen Salimi. Vettingu po funksionon deri më tani dhe ka arsye të besohet sepse po largon njerëz të inkriminuar, kleptoman të korruptuar dhe njerëz të cilët kanë mbrojtur të gjithë politikanët e korruptuar. Ata që mbyllën masakrën e Gërdecit, vrasjet e 21 janarit dhe gjithë të fortët e parlamentit. Këto janë vetëm qershia mbi tort, por dëmi publik i krijuar për shumë arsye nga këta gjyqtar lidhet edhe me një stok gjigant për 24.000 dosjesh që janë në pritje. Ato janë çështje gjyqësore të 10.000 qytetarëve të thjeshtë që prej vitesh presin drejtësi. Një tjetër anëtar i gjykatës së lartë, Artan Zeneli, pret vendimin nga ana e vettingut. Hetimi tregoi shumë probleme që lidhen me pasurinë e tij dhe deklarimet e bëra. Vettingu jep nesër vendimin final për gjyqtarin Zeneli. Në seancën ku u shqyrtua dosja e tij, u evidentua dhe fakti se Zenelit ishte revokuar viza e dhënë nga ambasada e Shteteve të Bashkuara në Tiranë. Nga koha kur u rikthye sistemi të drejtësisë derisa doli para vettingut, Artan Zeneli, gjyqtari i gjykatës së lartë, ka shtuar gati 2 fish pasurinë e tij. Në 10 vita i ka siguruar pothuajse 50 milion lekë të reja pasuri, të cilat në deklarimet e tij shpjegon se i ka siguruar nga paga e bashkëshortes, pjesën më të madhe, të ardhurat si gjyqtar dhe të ardhura nga qerat. Zeneli doli një ditë më parë, përpara vettingut, gjatë të cilit doli në pa një problem me deklarimet për mënyrën se si antar i gjykatës së lartë ka bler një vilë disakatëshe me oborre pishim private në një zonë rezidenciale tepër të njohur në Tiranë. Në kontratën e blerjes së kësaj vile evidentohet se gjyqtari Artan Zeneli i ka paguar shumën prej 150.000 eurosh, jo kompanisë që ka ndërtuar kompleksin, por ortakut të saj. Sipas gjyqtarit, pagesa është kryer në mirëbesim, pasi ky shtetas është miku i tij. Sipas gjyqtarit, për blerjen e vilës që kushton 196.000 euro, ai kishte paguar si kës të parë 46.000 euro dhe derisa ishte aprovuar kredia,
I kishte marrë borxh mikut të tij 150.000 euro. Nga verifikimet që ka bërë Birn, 1 nga 11 deklarimet e gjyqtarit rezulton me probleme. Vendimi ende nuk është dhënë për Zanelin, por Vetingu nxorri një tjetër problem në deklarimet e tij. Bëhet fjalë për futjen e gjyqtarit Artan Zaneli në listën e zezë të ambasadës amerikane për personat që ju hiqet e drejta që të udhëtojnë në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Më 26 janar të vitit 2011, atij u revokua viza për të udhëtuar në Shtetet e Bashkuara. Para Vetingut, Zaneli shpjegoi se bëhej fjalë për vizë private dhe jo atë zyrtare. Por më 4 qershor, ky i fundit është paraqitur në ambasadën amerikane, ku ka mësuar se edhe viza zyrtare i është revokuar nga Shtetet e Bashkuara. Ky është Top Channel. Komisioneri Johannes Han ishte sot në Tiranë duke dhënë detyrat për qeverinë shqiptare për çështjen e integrimit. Zoti Han tha se deri në hapjen e bisedimeve, qeveria duhet të ketë ndërtuar strukturat dhe të përcaktojë ekspertët që do të kryejnë bisedimet në çdo sektor. Johannes Han erdhi në Tiranë për të nisur punën përgatitore që i paraprin hapjes formale të negociatave mes Shqipërisë dhe Bashkimit Evropian. Në tryezën e përbashkët mes ekipit qeveritar shqiptar dhe atit Komisionit Evropian, Kryeministri Rama bëri publik dhe emrat e 2 personave kyç që do të ndjekin procesin e negociatave mes Tiranës dhe Brukselit. Kreu i delegacionit shtetëror për ndërveprimin më të ngushtë dhe envijim për procesin e negociatave për antarësim në Bashkimin Evropian do të jetë ministri për Europën dhe punët e jashtme. Për të siguruar koordinimin teknik të procesit, qeveria do të ketë si koordinator teknik zëvendës ministrin për Europën dhe punët e jashtme. Eurokomisioneri për zgjerim nguli këmbë disa herë se Shqipërisë do t'i duhet një rrjetitër ekspertësh të vendosur në të gjitha dikasteret e linjës. Do të jetë thelbësore që të caktohen burimet mjaftueshme në personel dhe buxhetore nga ana juaj. Në çdo ministri të linjës do t'ju duhet një personel i mjaftueshëm me përvojë që do të negociojë me ne, sepse nuk është diçka që mund t'ja lini vetëm ministrisë së jashtme apo kryeministrisë. Ndonse Han nënvizoi se muajt në vijim do të jenë shumë impenjativ, Rama nuk e fsheh optimizmin se vendi mund t'ja dalë, por gjithsesi kërkoi bashkëpunim nga opozita. Do të paraqesim një platformë propozimesh për bashkëpunim me opozitën, do të kërkojmë angazhimin e opozitës pa kërkuar dhe pa pretenduar për asnjë çast që opozita të lërmënjan betejën e saj politike ashtu siç ajo e mendon në drejtën e saj, por duke pretenduar që në këtë proces Shqipëria të jetë e para. Vimi reformave mbetet i rëndësishëm, ndërsa zbatimi i saj në drejtësi është përgjegjësi dhe opozitës, theksoi Han, që kërkoi nga pakica parlamentare zhbllokimin e shkollës së magjistraturës. Parlamenti duhet ta amendojë ligjin për statusin e prokurorëve dhe gjyqtarëve në mënyrë që shkolla e magjistraturës të rrisë numrin e studentëve që prej këtij viti është shumë e rëndësishme që dhe anëtarët e Këshillit të Lartë të Prokurorisë dhe atij të gjyqësorit të emërohen. Është përgjegjësi e përbashkët e qeverisë dhe e opozitës që të zbatohet shpejt reforma në drejtësi. Do t'ishte e çuditshme që si rezultati një procesi të suksesshëm Vetingu të haseni me një situatë ku të mos keni gjyqtar kompetent, kështu që doja t'ju bëja thirrje të gjitha palëve politike, sepse ju duhet shumicë e cilësuar në parlament për të vendosur lidhur me këtë. Gjatë qëndrimit në Tiranë, komisioneri takoi dhe presidentin Meta. Kreu i shtetit është shprehur përfshirja dhe besueshmëria janë element kyç për ecurinë e suksesshme të reformave. Ndërsa Edi Rama i bëri ftesë opozitës, nga Partia Demokratike komentohet se qeveria është e papërgatitur për hapjen e negociatave. Në një intervistë për Top Channel, deputetja Jorida Tabaku thotë se qeveria nuk e ka një strategji për integrimin, ashtu siç e ka Serbia, po Mali Zi dhe Maqedonia. Me deputeten Jorida Tabaku bisedoi me Rita Hapja. Jorida Tabaku është zëvendës ministre e integrimit, kur qeverisnin demokratët ka një pyetje për qeverinë Rama në kontekstin e vizitës së komisionerit për zgjerim Johannes Han për nisjen e punës përgatitore për bisedimet e antarësimit dhe kontrollin e prioriteteve që u ngarkuan Shqipërisë edhe për një vit tjetër. Duke qenë se Shqipëria kishte 5 dhe ka ndalë 13 detyrime dhe fusha për tu analizuar, pyetja ime për qeverinë është kjo. Ana u premtua që do të merri vendimi për negociata dhe do të fillonte negocimi i kapitullit 23 dhe 24 për reformën drejtësi dhe luftën ndaj krimit organizuar. Nëse opozita i është bashkuar këtij procesi, i është bashkuar për luftën ndaj korrupsionit së pari dhe së dyti me shpresën që do të fillonte negocimi i këtyre kapitujve. Sipas informacioneve që ka marrë nga qeveria si anëtare e Këshillit të Integrimit Evropian, deputetja demokrate tha se ndryshe nga vendet e rajonit, qeveria shqiptare nuk ka as strategji gati dhe as struktura për ndjekjen e procesit të negociatave. A ka një strategji siç kishte Mali Zi, Serbia, siç ka Maqedonia në fund ditës për hapjen e negociatave? A janë gati institucionet
është ngritur dhe është menduar një strukturë që do të merret me hapjen e negociatave? A ka nëpër ministri drejtori të certifikuara që do drejtojnë këtë proces? Dhe përgjigja sigurisht që më erdhi nga raporti që solli qeveria nga Këshilli i Integrimit dhe është jo, sepse qeveria e di që negociatat nuk janë hapur dhe nuk do të hapen as sot as nesër. Ajo tha se Shqipëria ka më shumë kushte se Maqedonia, si lufta kundër drogës, reforma zgjedhore dhe ngritja e SPAK e BKH, organet që duhet të luftojnë korrupsionin dhe krimin në nivelet e larta. Autoriteti kombëtar i ushqimit ende nuk ka bërë të ditura të dhënat për penalizimet e tregtarëve që shesin ushqime të prishura, ndërkohë që vetë qytetarët tregojnë se si janë helmuar nga mishi apo ushqimet e rrugës. Temperaturat e larta të verës shtojnë rrezikun që në tregje apo në restorante të gjenden ushqime të dëmshme. Shpresa Mezini bisedoi sot me disa nga banorët e Tiranës janë helmuar nga ushqimet. Shpreha më e përdorur nga dietologët dhe nutricistët "ne jemi çfarë ham" po merr kuptim dita ditës, pasi qytetarët duken më të ndërgjegjësuar për të konsumuar ushqime të shëndetshme, veçanërisht në verë. Çështja është, a janë të sigurta produktet që konsumojmë? Morëm mishkici në aty ku marrim të dyqane që janë gjasme dhe me licencë, edhe u elmuam, isha unë, burri dhe goca. Kur vajta që I thash, jo s'ka mundësi, edhe s'marrë më aty. Kur hani sanduiç në gjë jashtë, edhe më ka ndodhur, po jo në masa ekstreme. Mendojmë 100 herë para se të hapim një domate, para se të hapim një shalqinë, është jashtëzakonisht shumë keq. Por, ka edhe fatlum që nuk janë helmuar ndonjëherë, megjithse një zëri thonë se produktet shqiptare nuk janë të sigurta. Nuk kam shumë besim në mënyrën se si I kultivojnë, plus se si I konservojnë më mbrapa dhe se si I tregtojnë në fund. Kështu që përpiqemi të rrisim masat e sigurisë në shtëpi duke I larë me produkte sa më bio. Shikojmë datën e skadencës, në qoftë se është e blejmë, nëse nuk është, nuk e blejmë. Tjetër gjë nuk dim ne. Kur flitet për sigurinë ushqimore, tregtarët janë në konflikt interesi. Megjithatë, thonë se ka mënyra për të mos u prishur perimet dhe frutat që konsumohen edhe më shumë. Marrim pak ato që I prishim për shembull peshkat, bastoni, shalqini. Një tjetër shitës ambulant tek liçeni I Tiranës thotë se nuk ka rrezik, megjithse frutat shiten në natyrë. Qytetarët konsumojnë lëngjë shkafen edhe kokoshat për fëmijët. Frutat blehen tek tregu industrial, mbahen në kushte frigoriferike siç është frigoriferi këtu. Ka dhe fruta si këto që shohun këtu, molla, dardha, panxhari, rrin jashtë. Nuk është e rrezikshme fare. Rritja e pranisë policore në plazhe është komentuar si arsyeja se përse gjatë këtyre ditëve nuk kanë ndodhur incidente. Çdo ditë në plazhet e gjithë vendit janë mbi 200.000 persona, 1.4 milion në total që nga nisja e sezonit. Sipas drejtuesve të policisë së shtetit, ankesat kryesore të pushuesve kanë të bëjnë me zhurmët. Të ndjekim raportin e Eni Ferhatit. Policia e shtetit thotë se nga monitorimi gjatë fundjavës I gjithë vijës bregdetare nga Velipoja në Sarand, niveli I parametrave të sigurisë paraqitet në nivele të kënaqshme. Çdo ditë në plazhet shqiptare frekuentohen nga më shumë se 200.000 njerëz, më shumë se 50.000 automjete dhe po të shikojmë një raportim javor, janë rreth 1.3 milion qytetarë shqiptarë dhe të huaj që u drejtohen plazheve shqiptare. Drejtori I rendit zbulon për Top Channel edhe një nga ankesat më të shpeshta të turistëve. Ne kemi mjaft telefonata nga qytetarë shqiptarë dhe të huaj, te numri 112. Kryesisht problematikat e tyre janë që lidhen me nivelin e zhurmave. Por krahas mos respektimit të orareve që lejohen për muzikën, ka edhe lokale nate që nuk garantojnë siguri për klientët, si në rastin e Dërmiut. Nuk e kemi të mundur që në çdo lokal dhe në çdo ambient të kemi punojës të policisë roje të dera. Dhe kemi rënë dakord me shumicën e qytetarëve shqiptarë që zhvillojnë biznesin, që dhe janë të gatshëm, dhe do t'i përgëzoj për këtë, që janë të gatshëm që të implementojnë masa shtesë të sigurisë publike. Të gjithë e kanë mirëpritur kërkesën tonë. Duke parë vitin e kaluar fluksin e shtetasve italian që zgjodhen Shqipërinë për të pushuar, këtë vit 6 efektiv të policisë italiane do patrullojnë në zonat bregdetare së bashku me kolegët shqiptar. Në Bulqiz, banorët prej disa javësh janë ngritur në protest për të mbrojtur pyjet nga firma koncesionare që ka kontratë për shfrytëzimin e tyre. Ndërsa grup të rinj kanë vendosur të tërheqin vëmendjen duke organizuar një vizitë turistike në zonën e bukur për cilën banorët thonë se dëmton prerja e pyjeve. Pasi banorët e zonës morën malet për të ruajtur pyjet nga prerja e drunjve në Bulqiz, një grup të rinj zgjodhen të tërheqin vëmendjen duke treguar bukuritë natyrore të zonës.
Protesta përmes turizmit i çoi këta të rinj në vendin e njohur si Guri i Vashës, i vendosur mes një plaje të rrethuar nga e vetmja kurore gjelbër të mbetur në Bulqiz. Të rinjt me këtë rast bën thirrje që qeveria të tërhiqet nga një koncesion i tillë, pasi kjo zonë në të ardhmen mund të kthehet në një atraksion turistik për turistët e huaj dhe vendas. Vish për të shijuar klimën e freskët që ka sheshi Bulqiz, për të bërë ngjitje në mal, për hiking, ndërsa në dimër për të bërë ski apo për ato turizmin e aventurës si quhen ndryshe, sepse i ka edhe hapësirat e nevojshme për ta ushtruar këtë sport. Terreni është shumë i mirë për turizëm, ka terren malor, ka terren fushor, ka pyje, ka çdo lloj gjëje, ka liçej, ka çdo lloj gjëje që i duhen turizmit. Zona pyjore e sheshit të Bulqizës është dhënë me koncesion për shfrytëzimin e pyjeve nga Ministria e Mjedisit në vitin 2015, por banorët kanë pothuajse 4 vite që protestojnë për mos lejimin e një gjëje të tillë, pasi sipas tyre kjo do të shkaktonte një masakër mjedisore në këtë zonë dhe humbje në një potenciali turistik. Ministri Gjiknuri tha sot për Top Channel se përzgjedhja e kompanisë që do të përfundojë ndërtimin e bajpaseve të Fierit dhe të Vlorës do të nisë në fillim të muajit të ardhshëm. Deri më tani janë përzgjedhur 10 kompanitë për të mbyllur projektin që mbeti në mes pas falimentimit të firmës italiane Serenissima. Pas disa vitesh zvarritje tenderi për ndërtimin e 2 nyjeve rrugore më të rëndësishme të jugut, bajpasin e Fierit dhe atë të Vlorës pritet të hapet në fillim të muajit tjetër. Mos gaboj janë mbi 10 shoqëri në të dyja lotet, ku do paraqisin ofertat ekonomike dhe besoj brenda muajit gusht do të shërtohen, do të negociohet oferta finale dhe jemi të bindur që në vjesht normalisht duhet lidhim kontratën dhe të fillojmë punimet. Gjë që do të bëjë të mundur që bajpasi i Fierit të jetë funksional për verën tjetër, kurse bajpasi i Vlorës do të marrë më shumë kohë sepse është një projekt më i gjatë dhe është i filluar më vonë. Saga e ndërtimit të 2 nyjeve ka filluar që në vitin 2012. Bajpasi i Fierit duhet të kishte përfunduar në prill të 2016-s, ndërsa ai i Vlorës vitin e kaluar. Por të dy veprat u lanë në mes pasi kompania ndërtuese italiane Serenissima falimentoi. Na u deshi punë shumë e madhe për prishjen e kontratës, pra u zgjidh kontrata, u ribë procedura, u ribën dokumentacioni i plotit tenderit, u rishikua dhe projekti duke lidhur dhe Apollonin me bajpasin e Fierit, sepse ka qenë një pikë e rëndësishme turistike që meriton të akses. Dhe të gjitha këto morën kohën e nevojshme dhe duhet kuptoni të gjitha procedurat ku përfshihen institucione financiare që japin kredi janë më të ngadalta se sa procedurat që kryen në buxhetin e shtetit. Por bajpaset nuk janë nyjet e vetme të infrastrukturës me shtyrje pafund afati. Një tjetër vepër është rruga Tiranë-Elbasan, e cila duhet të kishte përfunduar që në vitin 2014. Këto ditë do të fillojë dhe rifillimi i punës në atë segment dhe jemi të bindur që brenda këtij viti ne do ta përfundojmë pjesën e mbetur pra për të lidhur nyjen e mbetur deri tek tuneli. Pra do të realizohet përfshirë edhe pjesa e rrëshqitjes që edhe ajo do të është një procedurë që shumë shpejt do të tenderohet për të zgjidhur edhe rrëshqitjen e ndodhur pas tunelit në drejtim të Elbasanit. 5 vjet shtyrje dhe rritje kostosh. Në rastin e rrugës Tiranë-Elbasan, kostoja gati është dyfishuar krahasuar me vlerën që u tenderua në fillim. Për qeverin, fajin e ka qeveria e mëparshme që i nisi rrugët pa projekt dhe me kontrata abuzive. Por demokratët thonë se të 3 veprat janë simboli pa aftësisë dhe korrupsionit të qeverisë aktuale. Eksportet e ekonomisë shqiptare janë në rritje të shpejtë. Në 6 muajt e parë të këtij viti rezultojnë 158 miliard lekë eksporte me një rritje mbi 18% krahasuar me një vit më parë. Eksportet shqiptare vazhdojnë të rriten me ritme dyshifrore duke tejkaluar efektet negative të zhvlerësimit të euros ndaj lekut. Instituti Statistikave raportoi se për 6 muajorin e parë të vitit, kompanitë shqiptare eksportuan 158 miliard lekë mallra në tregjet e huaja, me një rritje prej 18.3% krahasuar me të njëjtën periudhë të një viti më parë. Të dhënat e detajuara të Instat tregojnë se ecuria pozitive e eksporteve është udhëhequr nga grupi produkteve minerare, lëndëve djegëse dhe energjisë elektrike. Eksportet e këtij grupi janë rritur me 8 miliard lekë krahasuar me vjet, të ndihmuara kryesisht nga rritja e prodhimit të energjisë. Por rritje kanë shënuar edhe eksportet e industrisë së fasonit, materialet e ndërtimit, si dhe eksportet e artikujve bujqësor. Kompanitë shqiptare që punojnë për eksport janë përballur këtë vit me një kurs të pafavorshëm këmbimi, pasi shumica e tyre punojnë për tregjet e Bashkimit Evropian, duke shitur në monedhën euro. Për gjysmën e parë të vitit, euro ka rënë me gati 7% ndaj lekut, duke ulur në të njëjtën mazë vlerën në lekë të eksporteve. Por ky efekt negativ i kursit të këmbimit, jo vetëm që është kompensuar plotësisht, por është tejkaluar për shkak se eksportuesit kanë rritur vëllimin e shitjeve në tregjet e Bashkimit Evropian
duke përfituar edhe nga situata e mirë që po kalon ekonomia evropiane. U përcoll për në banesën e fundit aktori i humorit Fadil Hasa në Durrës. Në ambientet e Pallatit Kulturës u zhvilluan homazhet në nder të tij. Fadil Hasa ndroi jetë pas një sëmundjeje të rëndë. Qytetar durrësak, familjar, artist nga gjithë vendi i kanë dhënë lam të mirën e fundit aktorit Fadil Hasa. Homazhet u mbajtën në hollin e teatrit Aleksandër Mojsiu. Artista si Fadil Hasa, një mrekulli popullore ka kanë ai cili i majtë të bëseshën se ratat më shtira e të sheshën këtë popull i bani me tanë shpite me tanë dëshirë sa firmosi një histori të bukur gjenerat të tillë dhe të ardhshme që këtu ka artista dhe ka humor. Ka fjalë që thuhet për Fadilin, Fadili ishte i të gjithëve. Artisti i popullit Gjergj Vlashi dhe Haxhi Rama, që dy regjizorët me të cilët Fadil Hasa bashkëpunoi gjatë pranë estradës profesionale të Durrësit. Edhe ne humëm shumë nga kujtimet, nga puna, nga krimtaria. Ishte ashtu si thotë Shakespeare, një kronikë e shkurtër e kohës. Unë nuk je sekret tjetër, profesionalisht më të mirë se sa ky. I ka qenë pa diskutim nga humoristët më të mirë shqiptar. Ka nderu vendin, ka nderu qytetin, familjen e tij gjithë rrallë. Ikona e humorit u nda nga jeta të hënën në moshën 78 vjeçare pas një sëmundjeje të rëndë. Nga e mërkura në mbrëmje nis në Top Channel talent show më original, Top Talent, me qindra të rinj të talentuar aplikuan në Top Channel për të bërë pjesë e show. Ata tregojnë talentet e tyre para një jurie profesionale me një orë të ekranit. Të mërkurën në orën 22 nis transmetimi për disa javë Top Talent. Spektakli Top Talent nis transmetimin mbrëmjen e të mërkurës në orën 22 në Top Channel. Konkurrentët e përzgjedhur nga njoftimi dhënë në muajt prill dhe maj do të jenë në konkurim individual përpara një jurie profesioniste me antar Marin Memën, Beti Njumën, Edi Manushin, Bjeta Sulon dhe Kelvi Kadillin, i cili është edhe prezantuesi i këtij show. Ka një surprizë në premierën e Top Talent, jam unë që do dalë atje, kur kam qenë 15 vjeç. I them të gjithë konkurrentëve që vinë sot të kenë parasysh Kelvin, si ka qenë para 15 vjetësh, që ka marrë një jo nga juria e atëhershme dhe ja ku është sot në Top Channel. Kështu që të mos shkurajohen. Unë nis nga vita ime, kam ardhur këtu një fëmijë 18 vjeçar dhe prandaj e shoh këtë si një gjë shumë pozitive, ku Top Channel tregon sërish se është televizioni i gjithë shqiptarëve. Projekti është ideal, interesant. Jo vetëm për të mbështetur të rinjt që kanë këtë lloj aspirate, këtë lloj ëndre, po edhe për të mësuar ne diçka nga ata. Dhe e veçanta është që për herë të parë, se ka ndodhur shpesh herë audicione, po për herë të parë po bëhet edhe në një formë spektakli. Audicionet e para do të jenë 4 seri, për të vazhduar më pas në fazën e dytë, atë gjysmë finale, e cila do të jetë në 2 seri. Ka me qendrën e botës, çiko ke kryqin. Unë jam qendra e botës. Konkurrentët që do të arrijnë të kualifikohen nga 2 gjysmë finalet, në mbrëmjen finale do të kenë mundësinë që vetëm disa prej tyre të jenë fitues dhe të sigurojnë direkt një kontratë pune në Top Channel. Show vjen me autore dhe producente ekzekutive Ledia Likun dhe regjisor Kliton Rama. Të shumë kanë qenë aplikuesit që kanë dërguar jetëshkrimet e tyre për të qenë pjesë e këtij show. Top Talent do të sjellë për teleshikuesit për gjatë muajve korrik dhe gusht, një talent show të veçantë, grup mosha të ndryshme, emocione, të rinj ambicioze të talentuar, humor, histori personale, lumturi, lot kurajo për të provuar dhe sfiduar veten përpara jurisë dhe kamerave.